Foqia mbreslënëse e këti modeli të cross car do të përfaqësojë Shqipërinë në FIA Motorsport Games 2022. Eventi do të zhvillohet nga data 26 deri më 30 tetor në Marseille të Francës. Në këtë disiplinë të re për vendin ton do të konkurrojë piloti kampion Gentian Shaqiri. Është një ndjesi fantastike. Për sa i përket përgatitjeve, pata fatin të përzgjidhem si pilot shqiptar të përfaqësoj shtetin shqiptar në FIA Motorsport Games, sepse këtu mund të ishin edhe pilotë të tjerë shqiptar shumë kompetitiv. Për mua është eksperiencë e parë, unë jam mësuar të garoj në asfalt dhe stili i të dhënurit se makina është komplet ndryshe. Gara në edicionin e dytë të eventit botëror nuk do të jetë as pak e lehtë, pasi konkurenca është e madhe. Janë diku të rrit 25 kompetitor nga 25 shtete të ndryshme, Europa është prezente, Amerika, Azia, të cilët kanë studiuar disa profile dhe kanë parë që janë kampion në vendet e tyre dhe janë shumë të fortë. Emocionet e pjesëmarrjes së parë historike shoqërohen edhe nga objektivat për të ngritur sa më lart flamurin shqiptar. Pak të një vit e gjysmë që unë kam bërë prova, kam testuar dhe kam, le të themi, pak eksperiencë, të shkoj të bëj më të mirën time, të kënaqem dhe sigurisht të kalojmë grupin, të hyjmë gjysmëfinale. Duke marrë parasysh vende me tradit, pilot si Finlanda, si Spanja, që në këtë kategori janë fantastik dhe janë në nivel botëror, janë më të mirët. Shqipëria do të përfaqësohet me 4 pilot në FIA Motorsport Games 2022. Përveç Gentian Shaqirit në cross car, do të jenë Aleksandros Begolli dhe Nancy Vathi në garën karting slalom, si edhe Andri Gjoka në garat elektronike e-sports.